Përshëndetje. Ja të erdhëm sërish në mësimin tonë në Radio Televizionin Shqiptar dhe tema që do të marrim për sot është ushtrimet për trupa gjeometrik, përsëritje për testin e ndërmjetëm. Besoj se tek dëgjuat temat e kuptuat që lënda që do të marrim është ajo e matematikës. Si fjalë kyçe sot do të përdorim fjalën përsëritje, ushtrime, veprime, trupa gjeometrik, pjesëtim, shumëzim. Pra do të bëjmë një përsëritje të gjithçkaje çka kemi marrë deri më sot duke kërkuar për të përsosur në vazhdimsi. Dhe do të flasim në fillim për trupat gjeometrik. Në trupat gjeometrik kemi thënë që bëjnë pjesë kubi, kuboidi, sfera, koni, cilindri, piramida dhe prizme. Nëse shikoni me kujdes grafikat do të kuptoni që kundrejt secilës fjalë është dhënë trupi real gjeometrik. Për trupat gjeometrik kanë përmasa. Dhe tek ata kanë përmasat e tyre janë gjatësia, gjerësia dhe lartësia. Çfarë do të bëjmë tani me tabelën e dhënë në ekran? Me tabelën e dhënë në ekran ne do të analizojmë të dhënat e disa prej trupave gjeometrik. Dhe trupat gjeometrik që ne do të analizojmë së bashku duke parë tabelën janë kubi, kuboidi, koni, piramida, cilindri. Duke parë në ta numrin e faqeve, numrin e brinjve, faqet e barabarta, ka apo s'ka brinj, ka apo s'ka faqe e kështu me radhë, qoftë anësore dhe qoftë përbashkëta. A ka faqe rrethore apo nuk ka faqe rrethore? Dhe sa është numri i kulmeve të dhëna në çdo trup gjeometrik? Nëse do të marrim do t'ju bëja me dije diçka, para se të fillonim analizën tonë lidhur me tabelën. Nëse do të shikoni plus, do të thotë që po ka, dhe nëse do të shikoni minus për secilin nga trupat gjeometrik, do të thuhet që ata nuk kanë. Pra nëse do të merrnim kolonën e parë dhe do të thonim ka 6 faqe, cilët nga trupat gjeometrik të dhënë dhe të renditur njëri pas tjetrës kanë 6 faqe. Pra kubi ka 6 faqe, kuboidi gjithashtu ka 6 faqe, por a ka koni 6 faqe? Jo, dhe ju e dini shumë mirë mënyrën e bërjes së konit dhe sasinë e faqeve të dhëna në tij, dhe tek më shikoni mua që lëviz duart e kuptoni që është faqja e rrumbullakut dhe faqja e bazës. Marrim piramidën që nuk ka 6 faqe, por ka faqe, dhe cilindrin gjithashtu. Nëse do të shikonin dhe do të analizonin figurën ose tabelën tonë të dhënë nga e majta në të djathtë, për njërin nga trupat gjeometrik ne do të kishim kubi ka 6 faqe, 12 brinj, faqet janë të barabarta sepse ne e dim tek kubi është një figurë gjeometrike dhe ai përbohet nga faqe katrore, ne dim që katrori ka 4 brinj të barabarta. Marrim nuk ka 2 faqe, sepse tham ka 6, nuk ka 3 gjithashtu, nuk ka, çfarë nuk ka? Faqe anësore dhe ka plot 8 kulma. Nëse do të kërkoja të shikonit me kujdes tabelën dhe të analizonit atë në bazë të kryqeve, të prezencës dhe të minuseve, të mos prezencës të dukurisë që është përmendur, do të kërkoja nga ju të jepnit një sy shpejt fenomenit të kuboidit. Kuboidi ka 6 faqe, ka 12 brinj, faqet e tij janë drejt këndësh, sepse ne e dim që faqet e kuboidit janë drejt këndësh, dhe tjetra, çfarë ka tjetër kuboidi? Po, sërish dhe kuboidi njësoj si kubi, ai ka plot 8 kulme. Marrim figurën e tretë, trupin e tretë gjeometrik dhe do të kishim koni. Nuk ka 6 faqe, nuk ka faqe të barabarta. Çfarë ka? Ka 2 faqe. Pra, nëse në të tjerat, dy trupat e parë, ne kishim 6 faqe dhe 12 brinj, kujdes, tek koni ne kemi vetëm 2 faqe, faqen e kulmit dhe faqen e bazës. Marrim, çfarë ka tjetër? Nuk ka brinj, sepse i ka ato të lakuara. Çfarë ka tjetër? Koni. Shikoni me kujdes. Ndiqni pjesën dhe do të thoshim që po, ka një faqe rrethore. Cilindri. E keni idenë e cilindrit? Mund të keni parë tuba sobash, patjetër. Unë po merrem dhe po ju them që shikoni kavanozin ose metalin e salcës, pra metalikon që mban salcën. Dhe do të kemi. Çfarë ka në të vërtet? Ka 3 faqe, lart, poshtë dhe faqen e saj të pjesë. Ma ndiqni me kujdes. Do doja që dhe ju, duke mos patur përpara një trup gjeometrik real, të përdornit
si që bëjmë shpesh në klasat tona, lojën e shenjave, pra lojën me duar. Të gjithë në klasë u them, dua të më vizatoni ose të më imitoni tani, të më tregoni tani me gjestet tuaja. Për shembull, cilindrin, dhe që bëjmë voglushët e klasës time, marrin duart, lëvizin duart në të tillë mënyrë dhe thonë baza e sipër me baza e poshtme dhe faqja kur flitet për cilindrin. Çfarë ka tjetër? Ka dy faqe rrethore dhe këtu mbaruam dhe me cilindrin. Pra do doja nga ju të hynit, të analizonit, nëse keni dëshirë gjithmonë, pasi të keni përfunduar detyrat tuaja të plotësimeve në libra apo fletpuna që ju keni, të merreni me menaxhimin dhe parjen e çdo trupi gjeometrik nga mënyra e tij e ndërtimit. Ndjekë me kujdes, ju është dhënë një diagram veni dhe ne punojmë plot të tillë në shtëpi. Pse ju thash shikojini dhe analizojini, sepse këtu doja të mbrija. Do kërkoj të analizoj tani së bashku me ju dy nga trupat gjeometrik, kubin dhe kuboidin. Dhe ju e dini shumë mirë që tek analizojmë kubin dhe kuboidin me diagramin e dhënë, në pjesët anësore vendosen ato çka i përkasin vetëm njërit prej trupave gjeometrik. Pra vetëm kubit i përket, faqet janë me sipërfaqe katrore, të gjitha brinjët kanë gjatësi të barabarta. Nëse do të analizonim kuboidin në pjesën tjetër, ne do të kishim si janë faqet e kuboidit. Ne dim shumë mirë që faqet e kuboidit janë drejt këndësh. Dhe çfarë bëjnë brinjët në të? Duke qenë drejt këndësh, brinjët e tij, ato përballë, kanë gjatësi të barabarta. Pra, janë të barabarta këto dy brinjë përballë dhe të barabarta këto dy brinjë përballë. Çfarë do të kishin të përbashkët ndërmjet këtyre dy trupave gjeometrik, dhe ju e dini që tek diagrama jon të përbashkëtat vendosen në pjesën e bashkimit të dy radhëve. Dhe tek bashkimi e dy radhëve ne do të kishim që të përbashkët ndërmjet trupave gjeometrik të dhënë kubi dhe kuboidi, ata të dy kanë plot 6 faqe. Sërish ata të dy kanë plot 8 kulme, kanë 12 brinjë dhe kanë 3 dimensione. Dhe ju e dini që tek janë trupa gjeometrik, qenia e 3 dimensioneve është e domosdoshme. Çdo thot tridimensional, do thotë që ai të ketë gjatësi, gjerësi dhe lartësi. Pra ja tek mbaruam së bashku ato çka unë ju thash më parë. Nëse unë bëra të përbashkëtat ndërmjet kubit dhe kuboidit, do kërkoja nga ju të bëni të përbashkëtat ndërmjet konit dhe cilindrit, ose prizmit dhe piramidës. Përpiquni të vini në zbatim njohuritë e marra, duke matur veten në radhë të parë për njohuritë që ju dini. Koni dhe piramida. Po të shikoni në koni dhe piramida, unë kam thënë që të përbashkëtat është pjesa këtu dhe kam përdorur një mënyrë tjetër grafike për dhënien e diagramës, dhe kam thënë që koni ka një kulm, ka bazë rrethore, nuk ka asnjë brinjë, ka një faqe të sheshtë rrethore, si dhe tjetra ajo çka është vetia e fundit që koni ka sipërfaqe mbështjellëse konike. Po të kalojmë ke piramida dhe do të ndiqni me kujdes grafikën e pjesës së piramidës, ju do të vini re që piramidat i kemi të llojeve të ndryshme. Dhe në këtë rast unë kam marrë një piramidë katërkëndore, që do të thotë që ka 5 kulme, ka një faqe 4 këndore, ka 4 faqe 3 këndore, ka piramida me 5 faqe, ka 8 brinjë. Pra kujdes, cilat janë të përbashkëtat? Të përbashkëtat ndërmjet konit dhe piramidës, ata janë trupa gjeometrik, kanë përmasa tridimensionale dhe zën vend në hapësirë. Dhe përmasa tridimensionale të tyre janë kush? E mbani mend? Lartësi, gjerësi dhe gjatësi. Do të marrim tjetrën. Një përsëritje ndërmjet testeve dhe njohurive të kryera në gjithë periudhën tonë, po këtë rast është një test i ndërmjetëm. Çdo të thotë i ndërmjetëm? Një test ndërmjet disa mësimeve. Të realizosh test do të thotë që të kuptosh ose të gjesh aty ku ti ke hasur vështirësi ose je përsosur në menaxhim. Do të flasim në këtë rast tek përsëritja e testit të ndërmjetëm për pjesëtimin si veprim i kundërt i shumëzimit. Dhe tek themi që pjesëtimi është veprim i kundërt i shumëzimit, ne do të kishim kufizat e pjesëtimit janë 18 ai pjesëtueshmi, është veprimi i pjesëtimit, treshi është çfarë? Treshi është pjesëtuesi dhe në këtë rast shenja e barazimit dhe 6 është hersi. Pra, në pjesëtim ne do të kishim i pjesëtueshmi, pjesëtuesi dhe hersi. Ndiqni me kujdes. Tek themi që
pjesëtimi është i kundërt i shfrytëzimit, ju janë dhënë dy grafika me ngjyra të ndryshme, të cilat e vërtetojnë këtë gjë nga ana matematikore dhe shkencore. Do të kishim që 24 pjesëtim për 4 është i barabartë me 6 dhe si e vërtetojmë këtë në të kundërtën e saj, duke e shprehur si veprim të shfrytëzimit, do të kishim që 6 me 4 bëjnë plot 24. Vetit e pjesëtimit. Si çdo veprim matematikor, gjithçka ka vetit e veta dhe pjesëtimi ka vetit e veta. Njëra ndër vetit e pjesëtimit, ajo çka është e fundit e renditur nga unë, por që po e them tani është 0. 0 e pjesëtuar me çdo numër jep 0. Pra nëse kam 0 pjesëtim për 5, ajo është e barabartë me 0. Kujdes, vendosni çdo numër që dëshironi në vend të 5-s dhe sërish hersi do të jetë 0. Çdo numër i pjesëtuar me veten ose me jep 1, pjestohet me veten. Çdo të thotë pjestosh me veten. 8 pjestuar për 8 është e barabartë me 1. Ashtu si miliardi pjestuar për miliardin është sërish i barabartë me 1. Atëherë tek kishim që 8 pjestuar për 8 është i barabartë me 1, do të kalojmë në rregullën tjetër ose vetin tjetër të pjesëtimit. Në vetin tjetër të pjesëtimit ne do të kishim që çdo numër i pjesëtuar me 1 jep veten. Pra 6 pjesëtim për 1 është i barabartë me 6, ose miliardi pjesëtim për 1 është sërish i barabartë me miliardin. Ndjekim për të thënë dhe do t'ju thosha me shumë insistim, kujdes. Është e pamundur të pjestohet një numër me 0. Dhe tek është e pamundur të pjestohet një numër me 0, ne do të kalojmë tani ku? Do të kalojmë në veprimet me pjesëtime. Veprimi i parë që ne do të kryejmë është pjesëtimi i një numërori dyshifror me një numëror një shifror, por ne do vazhdojmë të kryejmë dhe veprime të tjera nëse ju jeni të kujdesshëm dhe lexoni ekranin çfarë kam shkruar. Pra ajo çka do të bëjmë është pjesëtimi i një numri dyshifror dhe 3 shifror me një numër një shifror me mbetje. Ajo çka do të pjestonim të parin si dyshifrori, pjesëtimi i një numërori dyshifror me një numëror një shifror, ne do të kishim 98 pjesëtuar për 5 dhe te kemi 98 pjesëtuar për 5 del grafika. Besoj se nuk e keni harruar, porosin që ju kam dhënë të kemi marrë pjesëtimet në vendosjen e numërorëve dhe mirë gjetjen e pozicionimit të tyre në rende. Pra 98 9 është 10, 8 është 1, pjesëtuar për 5 dhe do të kishim. Çfarë mbani mend? E mbani mend si fillonin veprimin e pjesëtimit? Pyesni veten se sa herë hyn 5 tek 9 dhe 5 tek 9 hyn plot një herë dhe kemi një që shumëzon 5 është e barabartë me 5. E vendosim atë në vijën tonë dhe themi që diferenca ndërmjet 9-s me 5 është 4. Që tregon shigjeta e kuqe. Shigjeta e kuqe u tregon që veprimi numërori i njësheve zbret poshtë në vijë dhe krijohet një numëror i ploti dhënë 48. Do të pyesnim sërish veten duke thënë se sa herë hyn te 5 tek 48. Dhe 5 tek 48 hyn plot 9 herë. 9 herë sepse 9 me 5 45. Nga 48 do të zbrisnim 45 dhe do të shikonim që mbetja është 3. Atëherë çfarë na doli nga veprimi? Nga veprimi i kryer ndërmjet një numërori, pjesëtimi një numërori dyshifror me një numëror një shifror, ne do të kishim të dhënat. Herë si doli 19, mbetja doli 3 dhe mos harroni. Ajo çka duhet bëni gjithmonë pas një veprimi, për të qenë të sigurt për rezultatin që ju do të nxjerrni është prova. 19 shumëzuar për 5 plus 3 që ishte mbetja e tëra është plot 98. Çfarë tregojnë hapat tanë? Hapat tanë tregojnë që e kemi kryer mirë veprimin. Çfarë kemi në ekran? E ndiqni. Çfarë do të pjestojmë? Vini re. Sa shifra ka numërori i cili do të pjestohet me një numëror një shifror? Dhe ne do të kishim plot duke parë që është 469 dhe tek është 469 numërori është 3 shifror. Duke qenë një numëror 3 shifror, ai do të pjestohet me 4. Kujdes. Sa herë hyn 4 ke 4 është e para dhe hyn një herë. Pasi mbarojmë punë me 4-ën, zbresim k, zbresim 6-ën dhe provojmë çfarë? Sa herë hyn 4 tek 6-a. Pasi kemi kryer veprimin e hyrjes së 4 ke 6-a që është po një herë dhe bëhet diferenca ndërmjet 6-s me 4 dhe del 2, atëherë zbresim 9-ën. Për ta parë më saktë ndjekim grafikën që ju t'jeni të kujdesshëm në menaxhimin e veprimeve dhe rikujtimin e njohurive të pjesëtimit të një numërori 3 shifror me një numëror një shifror. Do të kishim tek numërori është 3 shifror, 469
4 zëvendin e qindsheve, 6 atë të 10-sheve dhe 9 atë të 1-sheve. Dhe me cilin do të pjesëtohet ky numëror trishifror? Ky numëror trishifror do të pjesëtohet me 4-ën. Mbani mend që thash në fillim tek kisha vetëm grafikën e veprimeve. Ju thash që do të provojmë sa herë hyn 4 në 4 dhe 4 në 4 hyn plot një herë dhe kemi 1 me 4, 4 minus gjejmë diferencën e 4 me 4 dhe del 0. Shigjetat e kuqe, ju lutem, edhe për një periudhë kohe të caktuar sa ju të përsosni veprimet e pjesëtimeve. Përdorini se ju ndihmojnë në hapat e menaxhimit të çdo veprimtarie në pjesëtime në shtyllë dhe do të kishim sa herë hyn 4 në 6 mbasi e kemi ulur. Dhe 4 në 6 hyn sërish një herë dhe do të kemi 1 me 4, 4 dhe do të gjejmë diferencën e 6 me 4. Dhe diferenca e 6 me 4 është 2. Zbresim numërorin e fundit atë të 1-sheve që është 9 dhe numërori i krijuar me dyshin që mbeti nga diferenca është 29. Cili është veprimi? Jam e bindur që të tërë keni nxituar të thoni që ne tashti do të gjejmë sa herë hyn 4 tek 29 dhe 4 tek 29 hyn plot 7 herë, sepse 7 me 4 bëjmë plot 28. Diferencën do të gjenem si hap të fundit të gjithë veprimtarisë tonë mbi pjesëtimin e këtyre numërorëve. Dhe do të kishim 29 pjesëtuar minus 28 është e barabartë me 1. Mos harroni. Plotësojeni ushtrimin deri në fund duke treguar të gjitha rezultatet dhe mënyrën e tij të realizimit. Gjetëm hersin dhe hersi në këtë pjesëtim nuk është gjë tjetër veç se 117. Mbetja e tij është 1 dhe prova. Prova nuk është gjë tjetër veç se shumëzimi i asaj çka doli me numërorin që pjesëtuam, plus mbetjen që ishte rezultati i fundit të gjithë veprimeve në hapa, dhe do të kishim 117 shumëzuar për 4 plus 1 është plot 469. Ndjekim, kam ndërruar numërorin për t'ju ndihmuar dhe për të përsosur më tutje menaxhimin tonë në pjesëtimin e numërorit trishifror me një numëror një shifror. Numërori trishifror i dhënë është 750 pjesëtuar për 4. Dhe tek është 750 pjesëtuar për 4 ne do të kishim të gjithë të dhënat. Do të kishim sa herë hyn tek 4 ke 7. Më pas do të zbrisnim 5 në atë çka mbetej, do të gjenim sa herë hyn tek kush? 4 ke 35 dhe 4 ke 35 hyn plot 8 herë. Dhe kemi 4 me 8, 32. Dhe tek gjejmë diferencën ndërmjet 35-s me 32-shin. Mbetja është 3. Çfarë do të bëjmë tani? Nuk e thash çfarë zbrita se ju lërë që ju të ndiqni grafikën dhe ta thoni me vete veprimin që unë kryej. Po nëse ndonjëri ka nevojë, po ju them tani që na duhet të zbresim shifrën e 1-sheve dhe numërori i krijuar është 30. Tek është 30 ne do të provojmë se sa herë hyn 4 tek 30 dhe 4 tek 30 hyn plot. Shikoheni me kujdes. 7 herë, pra 7 me 4 bëjnë plot 28 dhe do të kishin bukur diferencën ndërmjet 30-s me 28-ën dhe ajo është 2. Dhe kemi hersi është 187, mbetja është 2 dhe prova për këtë veprim të pjesëtimit dhe gjetjen e saktë të tij do të ishte 178 shumëzuar për 4 plus 2 e tëra do të ishte 750. Pjesëtimi. Sërish një numëror trishifror me një numëror një shifror dhe në këtë rast do të kishim 647 pjesëtuar për 7. Ndiq me kujdes dhe pyet veten. Do pjesëtojmë 7 me 6, a mundemi? Jo, dhe në rastet të tilla tek ne nuk mundemi, i marrim bashkë i lidhim. Dhe kush është ajo që ne do të lidhim? Do të lidhim 6 me 4 dhe tek lidhim 6 me 4 ne do të shikojmë se sa herë do të na hyj 7 tek 64. Duhet jeni mirë me tabelën e shumëzimit. Duhet jeni përsosur në të dhe nëse ndonjëri ka nevojë, le ta marrë ta vendosi përpara. Ta vendosi përpara për ta përsosur atë në ditët në vazhdim si menaxhim i të mësuarit të tabelës së shumëzimit. Veprimi ynë do të ishte ky. Ndjekim me kujdes dhe unë po dal në këtë pjesë të ekranit për t'ju treguar që 647 pjesëtim për 7. 7 në 6 nuk hyn.
dhe tek nuk hyn ne i lidhim të dyja, shikoni si kam lidhur me shigjet, atëherë pyetja do të ishte sa herë hyn 7 tek 64, dhe 7 tek 64 hyn plot 9 herë, dhe kam 9 me 7, prodhimi i 9-s me 7 është 63. E vendos 63-shin dhe shenjën e minus, duke gjetur diferencën ndërmjet kujt? Ndërmjet 64-s me 63. Dhe diferenca ndërmjet 64-s me 63 është 1. Çfarë do të bëj? Marr shigjetën dhe ul 7-ën për brinjishit dhe numërori i krijuar është 17. Çfarë do të pyesnim? Unë do bëj shenja dhe ju më thoni me vete fjalët. Çfarë? Sa herë hyn 7 në 17, dhe 7 në 17 hyn plot 2 herë, sepse prodhimi i dyshit me 7 është 14 dhe kemi diferencën ndërmjet 17-s me 14-ën që është 3. Atëherë, herë si na doli 92, mbetja na doli 3 dhe prova do t'ishte 92 shumëzuar për 7 plus 3 e tëra plot 627. Këto do t'ishin veprimet që kryenim. Ndishni, nuk kemi kryer vetëm shumëzime dhe pjesëtime, ose pjesëtimet ku veprimi i tyre i kundërt është shumëzimi, po kemi kryer dhe veprim të ri me shprehje me klapa ose pa klapa. Besoj se ju mbahet mend kjo grafika ku janë 4 veprimet bazë të matematikës: mbledhja, zbritja, shumëzimi dhe pjesëtimi. Dhe shprehja e dhënë është 24 plus 6 pjesëtim për 2 minus 1 shumëzim për 4 baras. Kujdes, i mbani mend radhët e kryerjes veprimeve? Kemi patur disa tema lidhur me këtë dhe ajo çka do doja është para se të kryeni veprimet, mos harroni. Të parët kryhen kush? Kryhen shumëzimi dhe pjesëtimet e pastaj mbledhjet dhe zbritjes sipas radhës që janë të shkruara. Edhe një herë, po e them fort, para se të shikojmë zgjidhjen e saktë të gjithë shprehjes matematikore. Të parat kryhen shumëzimet dhe pjesëtimet e pastaj mbledhjet dhe zbritjet sipas radhës në të cilën ato janë shkruar. Ndjekim për të dhënë shprehjen, dhe shprehja do të ishte e gjitha kjo: 24 plus 6 pjesëtuar për 2 minus 1 shumëzim për 4 baras. Nëse do t'ishit kujdesshëm, do shikonit që e kam bërë me ngjyrë tjetër për t'ju ndihmuar ju dhe për të theksuar edhe një herë atë çka duhet të bëhet në radhën e veprimtarisë ton kur zgjedhim shprehje me shumë veprime. Pra themi që të parin do të kryej 6 pjesëtuar për 2. Dhe shprehja ishte 24 plus 6 pjesëtim për 2 minus 1 shumëzim për 4 baras. Atëherë çdo të kisha në hapin e dytë. 24 sa është? 6 pjesëtuar për 2 është 3, minus 1 që shumëzon 4. Cili do t'jetë veprimi i radhës? Cili është veprimi i radhës që ne së bashku do të kryejmë? Shikoni pak, kemi mbledhje, zbritje, shumëzim. E mbani mend çfarë tham? Cili do të veprohej? Dhe nëse ju do t'ishit kujdesshëm, ju do të keni kuptuar që është vepruar shumëzimi dhe kam 1 me 4 që bëjnë 4 dhe kam 23 plus 3 minus 4. E kreva dhe shumëzimin. Në rastin e parë kreva pjesëtimin, në të dytin kreva shumëzimin. Cili është hapi që do bëjt në të tretin? Sipas radhës thuhet, dhe tek thuhet sipas radhës unë do të kryej mbledhjen e 24-s me 3 dhe do të kisha që mbledhja e 24-s me 3 është 27 minus 4 më mbetet, dhe 27 minus 4 nuk është gjë tjetër veç se 23. Atëherë kreva të parin pjesëtimin, shumëzimin, mbledhjen dhe më pas zbritjen sipas radhës. Shprehjet aritmetike përmbajnë çfarë? Përmbajnë të parat veprime që kryhen brenda dhe jashtë klapave. Por ato që janë të rëndësishme janë rregullat që na ndihmojnë ne për realizimin e këtyre veprimeve në shprehjet me dhe pa klapa. Dhe tek realizojmë në këtë rast, shikoni grafikën. Grafika tregon që në këtë rast ne shprehim një shprehje me klapa. Këto janë klapat dhe janë klapat rrumbullakta. Veprimet bazë matematikore të dhona mbledhje, zbritje, shumëzim, pjesëtim. Kur kemi klapa, kryhen të parët gjithmonë veprimet në klapa dhe më pas mbas veprimeve të klapave dhe kemi mbaruar me to, vazhdojmë të zbatojmë të gjitha rregullat e shprehjeve pa klapa. Edhe njëherë, të parat veprimet në klapa dhe më pas realizimin e veprimeve sipas
renditjes së tyre, shumëzimi, pjesëtimi, më pas sipas radhës mbledhja dhe zbritja, cila shprehje që po japim në veprimtarinë tonë në shprehjet me klapa. Do të ishte 12 pjesëtuar dhe brenda klapës kemi shumën e 2+2, mbyllim klapon, shumëzuar për 3 baras. Pra edhe njëherë 12 pjesëtim, ham klap 2+2, mbyll klap shumëzuar për 3. Kjo është shprehja me të cilën ne do të merremi të zgjidhim tani. Dhe do të kemi me kujdes. 12 pjesëtim, sa bëjnë 2+2? Bëjnë 4, shumëzuar për 3. Dhe kemi cilin kam kryer pjesëtimin dhe kam 12 pjesëtim për 4 bëjnë 3, shumëzim për 3, dhe kam 3 me 3 baras 9. Kreva veprimin në klapa dhe më doli 4, më pas kreva 12 pjesëtim për 4 dhe më doli 3, dhe mbasi kreva veprimin pjesëtimin ndërmjet 12 me 4 që del 3, kryej si hap të fundit shumëzimin e kujt e 3 me 3 dhe del prodhimi 9. Detyrë shtëpie. Nuk i kam dhënë të vështira, pasi kam dashur që të fokusoheni shumë tek pjesëtimi. Tek pjesëtimi i numërorëve, qoftë ata 2 shifror me 1 numëror, 1 shifror, por tek dini të pjesëtoni një 3 shifror me 1 numëror, 1 shifror, jam e bindur që pjesëtimin e një numërori 2 shifror me 1 numëror, 1 shifror e keni mësuar mirë. Kam 370 pjesëtim për 4, 920 pjesëtuar për 5, cili është tjetri. Tjetri është 911 pjesëtuar për 3 dhe 987 pjesëtuar për 8. Nuk kam dhënë në asnjërin nga rastet vështirësi, lidhje për të gjetur dhe realizuar veprimet, por nëse do të mbeteshim tek e fundit do të kishim sa herë hyn 8 ke 9, më pas sa herë hyn 8 ke 18 e kështu me radhë do të vazhdoni vetë. Dhe tek vjen sqarimi dhe menaxhimi i detyrës së shtëpisë, me gjithë zemër do t'ju them. Kalofshi bukur. Ditë të mbarë në vazhdim. Miru takofshim në mësimet e radhës.